Sot ta mbyllim bisedën tonë me një të ftuar të fundit, ai është zoti Arben Tafaj, kryetar i Shoqatës Tirana. Mirëmëngjesi zoti Arben, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni me mua për të folur për edicionin e 27 të Sofrës Tironse. 27 viti që realizohet ky event. Si e kujtoni fillimin e këtij eventi? Për të qenë të transparent për publikun, tre edicionet e para nuk janë organizuar nga unë, por janë organizuar sigurisht nga Shoqata Tirana, nga Pëllumb Vorpsi dhe Zoti Bogdani, Profesor Bogdani, të cilët, Ramazan Bogdani, të cilët kanë qenë organizatorët e Sofrës Tiranse para të edicioneve të para, dhe le themi hodhën themelet e kësaj tradite. Sigurisht, në fillim ky eveniment u organizua në natyrë, në ditët e para të pranverës, pra kur ishte ngrohtë, kur ishte... dhe bëhej i hapur për të gjithë, le themi, qytetarët, ku vinin me tavolina, me karrike, konsumonin pije, merrnin diçka. Ahengu Tiranës. Ahengu, por në natyrë, jashtë, kur them në natyrë, në sheshin Nën Tereza sot, në ambient të hapur. Pra ishte një gërshetim i koncertit Varjete, që u trashëgu para viteve 90, ku kishte edhe muzikë, kishte edhe këngë, edhe valle, edhe recitime, edhe humor, le të themi, por edhe njerëzit që këmbenin fjalë me njëri tjetrin, pinin diçka, konsumonin diçka. Mbas vitit 2000, do them, do thoja, ky spektakël u inkuadrua në sallë të mbyllur me një tematik të caktuar, le të themi me një rregull regjizorial për te jashtë, le të themi, anës gastronomike, pra kur thotë Sofra Tiranës e ka ngel vetëm simbolika e sofrës, në kuptimin që, dhe më thonë, sepse sofra nuk ka të parë, në sofrë ulen gjithë dhe janë gjithë barabartë, pra nuk janë si punë tavolinave që i shtërëm ne, ku vëmë të parën aty. Ndaj, këtë kuptim ka për të pas simbolin e Tiranës si kryeqendër e gjithë shqiptarve. Dhe më thonë, kjo ka mbetur nga, si thush, ai koncept themeltar që të parët tanë, pra etre themelus të Shoqatës Tirana, patën, si thush, iniciativën për ta kriju. Në 27 vite, i keni qëndruar besnik kësaj formule, apo ka pësuar tjetërsime me kalimin e viteve? Përsa i përket tematizmit dhe të qënërit strikt në salë të mbyllur dhe kuptohet salë më e madhe e koncerteve në Shqipëri, Pallati Kongreseve që i kanë ngelur si, kësa i kemi qëndruar strikt. Ndërsa ajo që nga viti 2000 realizohet brenda Pallatit Kongreseve? 2001. 2001. Ka qënë vitet që nisin Pallat Kongreseve. Pas kësaj, ndërsa pjesa që pëson, le të themi, që rinovohet, është pjesa artistike, janë ato elementët të cilët nga viti në vit shtohen. Shtohen element sepse normalisht jeta ecën, por ka diçka që mbetet. Kush është? Është dëshira që ka njeriu, pra që ka spektatori, për atë që quan gjën e vetë. Kush është gjën e vetë? Është tradita. Ne nuk shkëputemi dot nga tradita, dhe po t'i veshre, edhe këtu, po të shofësh në Tiranë, në 5 veta që pyet, një është nga Tirana, tjetër është nga Korça, tjetër është nga Shkodra, tjetër Gjirokastra, s'ka rëndësi. Dhe po t'i pyesësh, nostalgjinë kanë për traditën e vetë, pavarësisht se ndoshta dhe kanë lindur këtu. Po kur shkoja, thot dikush, ke gjyshja ime në fshat, dhe fshati mund t'ishte i fshati Gjirokastrës, kishte nostalgjinë e tradite. Atëherë, kjo lloj tradite, sigurisht elementet më të mirë, ato elementë që realisht edhe sot e kësaj dite duhet jenë modeli i sjelljes sonë, gjë për cilën unë për fat keq them që ne shpesh herë ne jemi shkëputur dhe ne duke rendur mbas globalizmit harrojmë që ne jemi shqiptarë në fund fundit dhe ne na lidh tradita jonë përbashkët, na lidh e shkuar, na lidh historia. Dhe në art kjo mund shprehet fare mirë nëpërmjet formës artistike. Dhe cila ku synon, ku synon Shoqata Tirana? Synon te fakti që ta ruajmë traditën duke e zhvilluar atë. Po si zhvillohet, po nuk e njofte, nuk ke si ta zhvillosh. Pra, ju sa po patët një insert, një këngë shumë bukur, lulet bukur ka Tirana, apo ja?
e përpunuar, e sjell bukur, e sjell si një buqetë e re, e freskët lulesh. Po në fund fundit është mëna traditës, mëna mëna sa që doni. Doni thoni. Në këto 27 vite sigurisht publiku është ka nga ai versioni publikut që vazhdon të jetë shumë fanatik këtij eventi, edhe vazhdon të vi për 27 vit radhazi. Megjithatë un jam shumë kurioze të di, cili është raporti që brezi i ri ka me Sofrën Tironse? Me këtë eveniment, apo qoftë edhe me traditat që ju përmëni? Sa të afruar janë ata të këta tradita? Shiko, ka një fenomen që unë nuk e shof në koncertet të tjera. Nuk ka një grup mosh që fokusohet të ky spektakl. Për kundrazi, po të shikosh, biletat blen 5, 7, 12, 20 bileta me njerë, që sigurisht brënda kanë 2, 3, 4 familje. Pra, kur blen 5 bileta, është, po themi, gjyshja, prindi, njëri nga prindit, se tjetri mund tjetë në punë, s'ka mund si t'vje, dhe 2 fëmijët. Pra, ka, merë harku në gjithë familjes, të gjithë brezave. Dhe kjo është për shkak të asaj, se e dinë se çfarë presin të shohin. Pra, presin të shohin, gjyshi pret atë kohën e vetë, ku se i rio thotë, po mi më gjysh ti mi keknu, ose gjyshes mi keknu, bukur ke shpia, po ti shofi erë këtu, mi po kjo është ajo që ne duhet arrim në fakt, që jo thjesht majmë gjallë spektaklin, edhe spektatorin, po të majmë gjallë traditën tonë, sepse kështu, në qofë se ne do të bredhe mas talavaz, do të hezi mas kopimit të keq, pra kopjeve të këqia të muzikës, në botë se ka motive mundjesh kudo, pa funësish, versione motivesh, atëherë ne humbim traditën tonë. Bëjmë që breziri të mos e kuptoj se si kanë kënduar gjyshit e tyre. Po kur themi si kanë kënduar, do të thotë si kanë jetuar. Po në qofë se ne flasim si kanë jetuar, do të thotë tradita si ka qenë, kush ka qenë harmonia sociale asaj kohë, për cilën ne sot kemi shumë probleme. Apo ja? Shumë vërtet. E tregoni kaq bukur edhe historinë dhe duket që keni atë pasionin brenda që sigurisht ju ka siguruar 27 vite të traditës për cilën ju po flisni. Megjithatë unë jam kurioze të di detajet e këtij viti, cila do të jenë, kur do të organizohet ky event dhe ku ndoshta njerëzit mund të drejtohen për të marrë biletat e tyre. Spari nëse do të ketë bileta sepse unë e di që janë marru bileta, tash që jam duke fol me ju. Lajmi mirë. Kështu që për bileta dhja, nuk është fort lajmi mirë, sepse unë e di se çfarë ndodh mbas çdo edicioni, rrifen telefonat, po mirë, po ne si jemi Tironca, po ne pse kështu, po vin tjerët, zvim ne, gjë e përgjithshme, është sikur se bëhet një dasëm dhe shumë veta thonë, po mirë, më thirre Filoni, nuk më thirre mu. Faktikisht unë biletat nuk është se i ndaj me adresa. Biletat, kemi një pikë shpëndarje, një pikë kontakti dhe aty shiten edhe zaurohet gjithë sala. Sigurisht unë kujdesem të jem sa më eficient ke kjo pjesa, por nuk është se ndërhy. Gjithsesi, i mirë presë edhe i mirë kuptoj gjithse cilin që nuk arrin të mori pjesë. Për të dalë këtë edicion i mbas dy ditëve, pra i këtij viti, datës 15 shkurt, ky edicion në fakt ka një risi, do thoja. Për ta parashtru, si thush, edhe për dëgjuesit, Sofra Tironse ka dy panele, ka panelin artistiko-kulturor, ka dhe panelin akademik, e quajmë ne, të vlerësimeve. Artistiko-kulturori është ai që nxirren këngët, shtrydhen mirë, do më thonë, ato repertori këngëve, këngëtarët që kalojnë në filtr, kalojnë në audicion, kalojnë në grupin artistik, edhe përzgjidhen këngëtarët më të mirë, që sigurisht, edhe këtu nga vitin në vit, ne mundohemi të fusim këngëtarë të ri. Sepse është një detyre jona, do thoja, për të kujdes, për të promovu brezin e ri. Për dalke paneli akademik, pra i vlerësimeve, aty njerës të cilët, vlerësohen njerës të cilët, vinë nga fushat të ndryshme, dhe kanë kryuar statur të pa goditshme, të pa tjetërsushme, pra ne nuk presim që këta njerëz që kanë ngrit, do themi, perëndori biznesi, e kupto, që nuk i përgojon askush, apo që janë akademik në fushën e tyre, që kanë arritje të jashtëzakonshme, apo njerëz në fushën artistike, apo njerëz në fushën e sportit, ne i promovojmë, domethënë duke pas parasysh që këto ti sjellim në modele për brezat e rinj, për ata që janë sallë, për ato që shohin nëpërmjet ekranit. Pra, ne kemi nevojë për modele të mira. Nuk kemi nevojë vetëm për ata që në rrugën filan
njëri vrau tjetrin, baba vrau, do më thonë, burri vrau grun, kjo hodhi këthe për i balkoni, ja, kemi nevoj dhe për modele pune, për ate që në fund funit... Dhe për këtë shërben këtë event? Për këtë shërben këtë panel i eventit, këtë panel i eventit. Që zgjatë si event, sa zgjatë? Po, dy orë shine kapë, dy orë kapë. Dy orë e pak. E keni menduar në njëherë me gjithë këtë fluks të njerëzve që duan të vinë, ta bëni dy net eventin? Shumë herë e kam menduar grupi im, ma kanë propozu shumë të tjerë, nuk e kam morë për sipër, është gjë shumë e vështirë të organizosh të tilla evente, keni parasysh që, dhe më thonë, qofte unë flasë për, event, për edicionin e 27, ndoshta dy fishi i kësaj është festivali kombëtar i cili organizon shteti shqiptar, që ve fonde pa fund, që ka makineri organizimi, prodhimtarie, gjitha. Do më thonë, të rezistosh 27 vjetë dhe të krahasohesh me, ku diun, me produksionet më të sukseshme këtu kene, kjo është një sakrificë shumë e madhe. Ta bësh dy herë, tre herë, e kupton, dy metrë. Sakrificë nga ana e organizimit apo nga ana financiare? Të gjitha janë sakrificë. Edhe ana financiare, sepse mos mendoni, po kjo është me kontribute shoqërore. Domethënë, po të shofësh në një që, domethënë, kush do ta shofë dhe do në për spot e kanë dalë. Familia filan, familia filan, familia filan, familia filan, janë 3-4 familje. Që e mbështesin si. Jo, jo, që e mbështesin janë dhe biznesmenë e tjerë. Por ta shi ka kaluat dhe në rang familjar, pra kjo është mbështetje më shumë shpirtërore se sa komerciale. Këtu nuk ka komerç mrena, këtu ka thjesht mbështetje shpirti. Dhe shpirti i traditës, shpirti i Tiranëve, cilët kanë qef që ky event, ky organizim të zhvillohet vit pas viti. Por edhe nga pikpamja tjetër të shti se nuk është kollaj, këngëtarët këtu janë këngëtarë të cilët, pa dyshim, janë profesionistë tashmë, e kanë fitu këtë status, por në farë mënyre këto, aq sa i shërbejnë skenës, i shërbejnë edhe terrenit, janë këngëtarë që këndojnë për evente ndryshme. Ja, për shembull, është e vështirë ti kapësh në datat e koncertit? Sofra normalisht do t'u bëjten me 11 shkurt, por data 11 shkurt i bie e diel. Të gjithë janë në përdasma, në për evente, dikush është jashtë shtetit. Po mirë, po shtyre 2 ditë më rapa, po i bi 14-a. Edhe me 14 shkurt është Shën Valentini dhe aty janë mramje të okupum, sepse kjo është profesioni tyre, nuk mund të thosh jo. Dhe unë kam gjetë ka përcyllin 15-ën, por që data 15 shkurt, këte vit, pati dhe një, dhe më thonë, u shoqëru dhe me një sebeb tjetër, do thoja unë, apo me diçka tjetër, që 17 shkurt jo është 15 vjetori shpallis e pavarësisë Kosovës. Unë për them këtu në televizorin tuj, sepse nuk e kam thonë vend tjetër, Shoqata Tirana bën pjesë tek ato të pak të organizata, por që në numër e mbështetur shumë, që ka lobuar dhe ka nënshkruar peticion për njohjen e shtetit Kosovës një vit pasi kishte fitu pavarësin, pra në 2008-2009, në 2009 e kemi nënshkru peticionin dhe ju kemi drejtu lidhjes arabe për të njoft Kosovën Republik. Kështu që nuk mund të lejoja unë dhe nuk mund të ta lejoj që ky event të mos shoqëroj edhe me këte motiv brënda vetës. Sepse në fund fundit, komunitetit Tiranës është një komunitet jashtëzakonisht patriotik, me vlera të mëdha dhe ka marrë pjesë në të gjitha eventet, që ka lufta e Shkodrës, po doni ju, që ka çlirimi i Shqipërisë në proceset demokratike të Shqipërisë, sikurse edhe në mbështetjen e këtyre lëvizjeve apo të këtyre proceseve geopolitike, sikurse ishte shpallja e Kosovës shtet republikë në vete. Kështu që ky qëndrim që kemi mbajtur ne gati 15 vite më parë nuk ka pse mos shprehet mos celebrohet në këtë datë. Por këtë arsye, ta mbaroj këtë fjali se është rëndësishme, për këtë arsye është thirrur një panel përfaqësuesish politik shqiptar të Kosovës, të Maqedonisë Veriut dhe të Malit Zi. Sigurisht politikan shqiptar, patjetër do të jenë dhe deputet. Dhe në këtë fest, do thoja, të gjithë shqiptarëve, sepse nuk ka shqiptar që nuk gëzohet për pavarësinë e Kosovës, unë besoj që Sofra Tiranëse arrin një qëllim jashtëzakonisht të madh. Bashkimin e gjithë shqiptarëve në një koncert, ani pse është koncert me këngë me valle,
Por shqiptarët i japin dorën njëri tjetrin pra përfaqësues politik. Se po të njihesh një nivel më lart në politikën reale, Bavaki nuk shkojnë kaq mirë. Bavaki kanë ato konfliktet e veta. Kurse ke Tirancit, ashtu si kurse Tirancit kanë ditë të pranojnë nga gjithë trevat e Shqipërisë. Për të jetuar në harmoni, kanë pas dyrë të çel për gjithë, zemër bujare, ashtu i kanë edhe për politikën për të dhënë këtë lloj mesazhi. Ti jemi bashkë tu në këtë sofrë. Kjo është sofra e Tiranës, kjo është sofra e gjithë shqiptarëve. Shumë e bukur edhe forma se si e rrëfeni, zoti Arben, interesant shumë se si flisni me këtë lloj pasioni. Ndërkohë, cilët do të jenë artistët të cilët do të performojnë, nëse mund të zbulojmë 2-3 ndoshta nga artistët kryesorë që do të jenë në këtë koncert? Artistët ne i kemi shpall, duke filluar nga Sinan Hoxha, Greta Zani, Bujar Çiçi, Juliana Pasha, Ilir Tafaj, Rik Buneci, mos kam harru në një tashti, po ka dy momente cilët e te kalojnë atë le themi kornizën tërësisht tradicionale, populore të këti eventi. Kemi, ka ardhe enkas për sofrën Tiranëse Amarda Arkaxhiu, cilën po e përshëndesim. Ta përshëndesim. Vjen për të bërë një duet. Kreshnik Xhabjaku, bas bariton nga Amerika, me sopranën numër 1 të Tiranës, prima sopranën e Teatrit Operas, me zonjën Eva Golemi. Do më thonë, me ndonë të shiti, dhe ata njerës janë përgatit një gjën kongë populore, se si do të një gjën një duet. Po çfarë dueti do bëjnë ata? Le t'ja lëmë tani gjën atë. Surprizë, ta lëmë surprizë, mos i zbulojmë të gjitha surprizat këtu në program. Manjola Nalbani, pedagoge në Universitetin e Kantos, e Arteve. Fituese 4 herë e vendit parë në festivalin e Kombëtar, pra të muzikës lehtë, vjen dhe do të bëjë një duet me Ilir Tafajin. Pra, kuptoni çfarë kombinacionesh? Por në qofë se këto kombinacione nuk do të ishin artistikisht të realizuara, ju e kuptoni se sa qa përgjësia është edhe se sa skifo do dilqim, por arrijet të deri në ato nivele që të sjellësh atë gjën e re. Pse? Të sjellësh dy, ose tre makar, se dhe Manjola këngëtare e operas ka qenë, dhe më thonë, e këti zhanri është, pavarësisht se i kënot gjithë zhanrët, Eva Golemi, i kënot gjithë zhanet, por problemi është që të arrisht i sjellësh këto aty, do të thotë që kjo Tiranë, që ka qene para, që ka furnizu me talente këte orkestrën simfonike të Teatrit të Operës dhe të Baletit, është kjo Tiranë që ka dhe traditën, po i ka dhe këto element këtu. Kjo është Tiranë e zhvillimit, kjo është Tiranë që ka ditë përthithi më të mirat e të gjithë dhe vazhdon të eci për pare dhe vazhdon të shërbej si generator i zhvillimit, qoftë artit, qoftë muzikës, qoftë sportit, qoftë gjitha funksionet. Duket një mozaik plot me ngjyra ky event i cili do të mbahet në datën 15 shkurt në Ballatin e Kongreseve në ndrejtimin e Gerta Hetës sërish këtë vit. Po, Gerta Heta dhe Endri Tafaj. Një figur Gerta tani më e atashuar shumë bukur me sofrën Tiranëse, i keni qëndruar besnik me shumë vite dhe vërtet ka një grup realizimi me skenograf Enet Kukën, me drejtor artistik Arben Lozin, me Alban Relin, koordinator i përgjithshëm, me zotin Bedri Ali Mehmeti që merret me skenarin, sigurisht kurimin edhe këto bën nga Geraldina Spoza, pra kurimi fotografisë e gjithtyre. Orkestra është orkestra e ansamblit të këngëve dhe të valeve, dhe unë këtu nuk mund të lej pa përmend një marrëdhënie jashtëzakonisht të mirë, bashkëpunimi me Teatrin e Operas dhe të Baletit, dhe unë që rastin falenderoj drejtoreshën e dhe gjithë drejtorët që kanë qenë më parë, sepse normalisht kam pasë të njëtin bashkëpunim, të njëtin mirë kuptim që kemi për të realizu këte. Zoti Lada Simi, cili është drejtusi i orkestrës, çdo orkestrant i cili vjen me qejf, vjen me dëshirë, sigurisht këte e mban vetëm pasion, e mban vetëm dëshirë. Nuk ka punë këtu, nuk është këtu që është dikush i paguar sa lekë, i vjen punë, i mbledh ustallarët dhe boni ahing ju se po ne gjojmë ne. Nuk ka lidhje kjo. Edhe fakti që unë flas me pasion, do të thotë se unë jam i përfshirë
Unë jam i përfshir emocionalisht, nuk është puna se unë e bëj për detyrë, nuk kam asnjë detyrë, asnjë lloj detyrimi. Emocionalisht janë totalisht i përfshir. Shumë e vërtet, ndihet. Ndihet edhe pikërisht është ky pasion që e kam mbajtur kaq interesant këtë aktivitet që unë e kam parë vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale, ti je me sinqert, po gjithmonë ka ardhur kaq bukur atmosfera me njerëz që çojnë, kërcejnë e shijojnë maksimalisht. Unë ju uroj shumë suksese në këtë edicion të radhës të Sofrës Tironse, edhe na sjellni gjithmonë gjëra të shumë të bukura. Surpriza të bukura. Ju falenderoj juve që i gjendeni gjithmonë pranë Shoqatës Tirana, të televizion i cili historikisht ka qenë mbështetës i gjithë eventeve kulturore, eventeve artistike dhe çdo gjë që ka bërë shoqata jonë. Ju falemderoj edhe për ftesën e sotme. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi zoti Arben, me të vërtetë mlad përshtypje të jashtëzakonshme në formën se si shprehesh. Nuk e shohim shumë shpesh këtë pjesën e pasionit tek njerëzit. Kemi filluar ta harrojmë pak. Faleminderit shumë dhe një herë ishte shumë kënaqësi.